bashkë me ekipin e Klan Kosovës, jemi duke përcjellur eskortën e presidentes Vizita Osmani, meqense pra ishte e pamundur që të ndalemi dhe të realizojmë linjën direkte dhe në qytetin e Beratit presidenti Osmani me delegacionin e saj do të pritet nga kryetari I kësaj bashkie që është Ervin Sako dhe I njëjti do t'ja jap edhe titullin patroni kalas që është një titull që I jepet personave të cilët japin kontribut të veçantë për qytetin e Beratit. Ndërkohë para dite pra në njoftimin që e dha edhe ju më herët presidenti ka marrë pjesë në aktivitetin I cili është organizuar pra nga presidenti I Shqipërisë Nikoqiri Bajram Begaj dhe të cilët kanë bërë hapjen e shënimit të ditës së nëntërezës me rastin e 26 vjetorit të vdekjes së saj, ku janë ekspozuar fotografi dhe dokumente të ndryshme nga jeta dhe vepra e humanistes shqiptare. Po ashtu ka pasur edhe fjalime nga dy presidentët, që kanë qenë të shkurtër para të pranishmëve, duke thënë fillimisht Nikoqiri Begaj që vepra dhe mirësia e humanistes Tereza është çembuj për gjithë gjeneratat e reja dhe që duhet të ndjekin gjithë shqiptarët, si dhe që e njëjta nuk do të harrohet kur dhe do të kujtohet për herë në Shqipëri, po ashtu edhe Vjosa Osmani, presidentja Kosovës, ka theksuar që humanistja shqiptare pra ka qenë shembull për gjitha gjeneratat e mbarë shqiptare, por që është njohur edhe në mbarë kombin si nëna e shqiptarëve. Po ashtu ka theksuar edhe një fjali të saj të cilën e ka thënë sa ishte gjallë, duke theksuar që pra vetë nëna Tereza ka thënë që ka lindur faktikisht në Shqipëri, ka pasur në shtetësi indiane, I ka takuar besimit katolik, por që ka vdekur duke e njoftur krejt bota. Me pas, të dy presidentët kanë shëtitur në për ekspozitën e cila është hapur në oborrin e pallatit presidencial dhe pas kësaj kanë bërë edhe një vizitë tek, faktikisht vetëm Vjosa Osmani ka bërë një vizitë tek monumenti nëna Shqipëri, ku edhe ka vendosur kurora buzë këti monumenti, bashkë edhe me nën kryetarën e Tiranës dhe komandantin e gardës së Republikës. Ne tani jemi duke vazhduar bashkë me eskortën e presidentes Osmani, e cila është në përcjellje të policisë së shtetit shqiptar, po ashtu edhe në përcjellje të një autoambulance, e cila është krejt në fund të kordonit dhe ne do të vazhdojmë të përcjellim bashkë edhe me operatorin Arsim Spanca dhe me vozitësin Florin Spanca edhe në vizitën që do të përfundoj pra në qytetin e Durrësit krejt pas dite në ku do të qëndroj edhe në pikën doganore të Kosovës në portin e Durrësit. Shpresa?